Uji ka nisur të tërhiqet dhe tashmë rruga drejt komunës Dajç është e kalueshme për mjetet e larta. Të parët që kanë mbërritur në shtëpitë e tyre janë banorët e fshatit Shirq. Ajo çfarë përmbytja ka lënë pas është e dukshme dhe dëshpëruese njëkohësisht. Jena është tash 3 ditë. Nuk bëhen fjalë për me një shtëpi. Dije se deri kur ka shkuar deri në çati, as edhe një gjë nuk ka i fjalë janë me çdo gjë. Tash kena ardhi tonë, asisën s'na ka met. Asisën nuk funksionon që më thanë që kena pas tanë në rregull gjithë çamren. Tanë me mune me dijes për 30 vjet, tanë mune i 30 vjetëve. Uji që deri para pak ditësh mbulonte krejtësisht banesat, ka nisur pak nga pak të çliroj katët e para. Megjithatë, vështirësitë duket se nuk kanë kaluar plotësisht. Sërish, për rreth shtëpive të tyre ka një prezencë të konsiderueshme uji. Manovrimi bëhet vetëm përmes varkave të improvizuara ose edhe çizmeve të gjata. Shumë prej orendive kanë dalë jashtë përdorimit, ndërsa një pjesë e tyre i kanë rezistuar dëmit. Ato s'duhen asnjë së funksionojnë më, ana duhet me tret pa kumi çuese, edhe me hillën ujë mesin aty edhe vështë era malle të qelbet gjithçka, vështë kur ti ikun ujë duhet me narkuar me shumë i tret ku ti të më larg. Edhe pse në stalla nuk mungon ushqimi për baktit, banorët i druhen një largimi të shpejtë të ujit. Tëra ujtë e të ikna se kishin pas këtë problem. Këtë janë, si me thonë, janë azinatura të rëthumë se janë bënë benefikimet, edhe me fjallë, çdo gjë na jenë të rëthumë. Edhe kësaj radhe zemrimi i natyrës nuk kaloi pa lënë gjurmë në jetën e këtyre banorëve, që pavarësisht vështirësive, duket se kanë gjetur sërish forcën për ta filluar jetën e tyre normale.